Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ai është lojtar më i fort se unë. Donaldi çudit me deklaratën për Ilirin. Iliri dhe Donaldi janë dy nga banorët më të komentuar të këtij Big Brother VIP dhe njëkohësisht të dy shihen si pretendentët kryesor për të fituar atë. Që në javët e para, ata kanë patur një debat të ashpër dhe u kthyen në dy kundërshtar të fort brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Mirpo, tani që loja po shkon drejt fundit, duket se banorët kanë patur mundësi dhe të reflektojnë se cili ju duket lojtari më i fort apo cili mendojnë se do ta fitojë atë. Së fundmi, gjatë një bisede në obor midis banorëve, Egzona e ka pyetur Donaldin se kush mendon se është lojtari më i fort sipas tij. Midis vetes dhe Ilirit. Unë mendoj se është Iliri, është përgjigjur Donaldi. Por çfarë bën Ilirin më të fort se ti? Thjesht, unë nuk kam durim. Bërtas, u shë disa budalliqe kanë dalë jashtë. Jam përfshirë më kotë si budalla. Nuk jam tip që kam durim, është shprehur Donaldi. Deklarat kjo e cila na ka çuditur të gjithve. Jepni mendimin tuaj, cili mendoni se është konkurenti më i fort, Donaldi apo Iliri?